Ardhia ka qenë e diel. Gjithmonë, në jetën e gjithë kujt, e diela vjen dy planshe. Dikush, kur do të përshkruaj të dielën e tij, të saj, për shembull, mund të përmërisë një këngë amerikane si I'm easy, easy like a Sunday morning. Jam i qetë si një mëngjes të diele. Kjo është diela e bardhë, por ka edhe një të diel të zezë, një të diel të terst, një të diel të fundosur si një kodër që rëshqet e bie ndën veten. Kjo lloj e diele, dikujt, mund t'i kujtoj vargjet e një poeti kosovar, kur vjen e diela, oh, kur vjen e diela, dhe të zeza vishet reka. Pardje ka qenë e diel, një prej atyre të dielave të parë të pranverës, kur ajrin e de ermimi mimozave, kur vajzat i braktisin xhinset në favor të fustaneve, kur shqiptarët e zhvendosin industrinë e letë të tyre, kafe gjerbjen, nga brenda bareve jashtë trotuare, duke ngushtuar me këtë rast edhe më hapësirën për bashkët, në atë që mund të quhet industria e rëndë shqiptare, për buzja për komunitaren, të përbashkëtën, qytetaren. Të diele pardieshme për të mësuaruar bashkë me lule çeli dhe industria e mesme e dasmave të zhurmshme. Kësa here, jo, kësa here shqiptarët nuk din të jenë personal. Shqiptarët kur martohen, nuk e bëjmë pra të bashkimin intim të dy shpirtrave të dy trupave, derisa vdekja të na ndaj, por për fshatin, qytetin, tjetrin e të tjerët, për botën pra. Dasmë në Shqipëri vinë edhe me përgjake, jo domosdoshmërisht mbi shtrojën e bardhë, ku qëndizë vetëm njolla e gjakut të virgjërisë. Pardje, për shembull, një makinë dasme me nuse, dhëndës, bukurime, bori, e sigurisht me stemën eksituese BMW, do të marrë borxh, përplasë një plakë 70 vjeçare mu në mes të bulevarit të madh të Tiranës. Aty ku e djeshmja, piramida e Enverit e sheh në sy të sotmen, dy kullat. Gjaku i së moshuarës ishte një pëllëm kaluar dy vishin e bardhë që ndanë dy anë të bulevarit. Ka që ndanë edhe djeshme të sotmen e shqiptarëve me sa duket. Gjithë reshtat më sipër janë shkruar si një lloj pafuqie e pamundësie për t'ju përgjigjur disa pyetjeve. Ato mund të jenë të llojit si ndodh që në bulevardin kryesor të kryeqytetit të një vendi evropian, një ditë diel me më pak lëvizje e më pak trafik, një makinë e gëzuar dashmorësh të shtyp një të moshuar. Si ndodh që aksidente të tilla të ngjashme të shumta na vijnë përditë nëpërmjet medias? Dhe në më të shpeshtën e tyre janë për shkak të pakujdesisë së shoferëve apo udhëtarëve. Pra, shpalli të raportit është drejt të shqiptarëve me jetën, ku jeta çon peshë gjithherë më pak në kandar, krahasuar me impulset bazike të dekikës, me jetën e vet apo jetën e tjetrit e të tjerëve. Gërdeci ka qenë një rast i tillë, flagrante i dhimbshëm në një përmas kombëtare. Edhe tragjedia e Gërdecit, duke mos trajtuar këtu korrupsionin shtetëror e privat, siç e të tillë padyshim do të ketë pasur, vjen në mas të madhe si pakujdesi, si raporti zhdrejti shqiptarit me jetën. Është folur shumë për korrupsion në mbytës që ilustroi Gërdeci, por nuk është folur sa duhet për pakujdesit fatale që ilustroi kjo tragjedi. Është folur për një karrocë që saldoi, por nuk është folur për ndonjë cigare që sigurisht është shpirtë në ndonjë skut apo hapur. S'ka gjë se një mal baruti dhe një shkëndijë e vogël nuk shkojnë bashkë, dhe Zoti nuk mund ta bëj mirë kur ti s'e bën mirë për veten. E bo Zoti mirë? Edison Durda, i biri 6 vjeçari Zamira Durdës, sigurisht që nuk ditë asgjë nga këto, por ishte viktime pafajshme e kësaj mendësie të ngritur në sistem. Ai u humb në një kombinim plumbi, llave e dheu, vetëm sepse kushtet e sigurisë teknike, operuesve të një fabrike demontimi municionesh, duhet t'u ndukur diçka pa peshë. Me aq peshë saçka një tabele thjesht që mban këto fjalë e që gjen ndonjëherë në ndonjë pallat që ngrej krye diku në Shqipëri. Siguri teknike? Inshallah jo ma. Në rast të pakujdesie ndaj vetes, personi paguan zakonisht me jetën e vet. Po ata që me pakujdesinë e tyre u kushtojnë jetën e të tjerëve, me çfarë paguajnë? Me dënime të ashpra, do të ishte përgjigja më afër së vërtetës. Po 15 mars të vitit 2008 në Gërdec, u shpërtheu vetëm fabrika e demontimit të municioneve, por edhe pakujdesitë e ngritura në sistem. Se takon asaj se a morën kapitalistët e vdekjes dënimet e merituara në gjyqin që u mbyll dje, këtë përgjigje mund ta jap vetëm ëma Edison Durdës, Zamira. Humbja jetës dhe humbja lirisë janë do të jenë gjithmonë në raport të drejtë. Prandaj çdo gjykim prej spektatori për dhimbjen e atyre që humbën të afërmit në Gërdec është një pakujdesi. Një pakujdesi që nuk duhet ngritur në sistem. Këngë vaj për pakujdesin.
Nga Alfred Lela.